Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta mblodhi këtë të martë këshilltarët bashkiak të forcës së tij politike për t'u dhënë disa porosim mbi buxhetet që do të miratohen në vijim për pushtetin lokal. Është shumë e rëndësishme të kërkojmë llogari për çdo qindark taksë që paguajnë qytetarët kudo në të gjithë vendin. Është shumë e rëndësishme që ato të mos shpërdorohen apo të shkojnë për shërbime që nuk ekzistojnë, siç është ai inceneratori të Tiranës. Meta hodhi akuza mbi Bashkinë e Tiranës për keqpërdorim dhe abuzime fondet dhe taksat e qytetarëve. Bashkia punon kundër interesave të tyre edhe kundër ligjeve të cilat ekzistojnë. Sepse me ligj 3% e ndërtimit të ri duhet shkoj për apartamentet që duhet të strehojnë qytetarë nevoj, por kjo gjë nuk ka ndodhur, sepse parsore kanë qenë marrëveshjet e kryetarit të bashkisë me ndërtuesit dhe ndarja e interesa me distyre dhe braktisja e interesit të qytetarëve. Të tive, kreu i Partisë së Lirisë u tregoi prioritetet që duhet të kenë dhe për çfarë duhet luftojnë në këshillat bashkiak ku aderojnë. Unë përshëndes angazhimin dhe vëmendjen tuaj për të rritur fokusin e qeverisjes vendore të zhvillimi ekonomik, tek biznesi i vogël dhe i mesëm dhe të lehtësirat për zhvillimin e tyre, tek dhënia e përparësisë për iniciativat rinore dhe për të ndihmuar familjet e reja, tek zhvillimi i bujqësisë dhe agroturizmit, ku Tirana ka i potencial të jashtëzakonshëm. Ish presidenti ju kërkoi këshilltarëve të Partisë së Lirisë që të intensifikojnë aksionin e tyre në ditët e diskutimit të buxheteve në bashkitë ku ushtrojnë detyrën, në mënyrë që paratë të shkojnë te qytetarët dhe jo në xhepat e kryetarëve.